Një shpërtim e tritolë ka ndodhur mëngjesin e sotëm në lagje numër 17 të qytetit, ku objektiv ka qenë makina e një punonjësi policie. Sipas njoftimit zyrtar, në datën 3/9, rreth orës 6:25 minuta, në lagje numër 17, dy shoqës është vendosur dhe ka shpërthyer një sasi e vogël lëndë plastë në mjetin e mbarkuar përpara palesës në pronësi të shtetasit me iniciale LK, punonjës policie, nga cila ka vetëm dëme të vogla materiale. Ndërkohë, policia po punon për zbardhjen e shkaqeve dhe nëse rasti ka të bëjë me detyrën që ka punonjësi i policisë. Si provë materiale, janë marrë kamerat e bizneseve për rreth vendit ku makina ndodhej e parkuar, si dhe ka shoqëruar persona të cilat mund të kenë dijeni rreth ngjarjes së ndodhur.